Problemet me pronat për komunitetet fetare mbetën një shqetësimi pas zgjidhur prej 30 vitesh në Shqipëri. Denoncimi i radhës ka ardhur nga Myftinia e Shkodrës, e cila është drejtuar me një kallëzim prokurorisë dhe policisë për dëmtime në ambientet e oborrit të xhamisë rusit. Jena këtu për me denoncu dëmtimin e abdeshanës së xhamisë rusit. Ky është një vakëf që ka vujt gjithmonë nga zaptimet e një pasnjëshme. Ne kena shumë problematika për këtë pronë. Në këtë fushat zgjellore, kushdo që e ka bë, ka me majtë përgjegjësi penale, ku ne do t'i shkojmë deri në fund e kësaj çështje. Kena bë denoncim edhe në polici, edhe në prokurori. Shpresojmë që policia dhe prokuroria të marrin masa dhe të mbyllet një herë mirë kjo plag, si çdo plag tjetër që kena ne në për vakefe. Nuk është vetëm kjo pronë që kena probleme, kena në shumë prona tjera. Kjo është një pjesë, është vetëm maja e icebergut, domethënë që ne shohim, por është shumë e ndihshme se sido që të jetë këtu kanë ardhur besimtarë dhe kanë marrë abdes. Myftinia e Shkodër e ka të gjurmuar me këtë pronë që nga dokumentet e vjetra dhe momentalisht ka një të gjitha procedurat ligjore për evidentimin, kthimin dhe regjistrimin e kësaj prone. Realisht është një sipërfaqe shumë e madhe që përfshin komplet godinën e Shkopshtit, bashkë me oborrë, bashkë me ndërtime para mrapa. Këtë pronë ne kemi të regjistrume, të kthyme me vendim të komisionin kthimit pronave, të hipotekume fillimisht, që është në vitin 1996, dhe aktualisht është regjistrume në hipotekën në favor të Myftinjë Shkodër. Sigurisht që këtu ka gjatë viteve të tranzicionit, ka pas uzurpime, ndërtime, palenje, etjerë, etjerë, për cilat Myftinjë Shkodër është duke i njekë të gjithën mjërë ligjore. Si rrëdhoj, kërkohet marrja masave dhe eliminimi i fenomeneve të tilla që dëmtojnë objektet e kultit.